analizon jashtëzakonisht mirë. Unë mendoj se kombëtarja Turqisë e ka analizuar kombëtarën e Kosovës në detaj. Pavarësisht i keni pjesë e por më e mirë e jona, por mos të harrojmë, sepse formacioni jonë, i cili është me Gallopenin edhe me Vojvodën, është për me krasuna. Kallëzëm një muën e herë sa herë këna krasuna për 90 minuta. Pikë në dyve. Asnjëherë. Edhe i kem të dy lojtarë gjatë që nanë qatë lojë du të me kërku. Paktën. Tjetër, edhe Vedot, edhe Fisniku, të dytë sët e kanë lujtë njëtë në nëllë. Të dytë hishin mrena, kur i msheke njoni topit me kokë, me qitë më rapa, do më nasë njoni që shkej topi atyne. Tjetër, nëse analizu loja mirë, pej neve, me analizu kundërshtarin, që atë ku analizu nëse analizu qajna mujti. Yıldızına mujti. Edhe në pjesë por na i krej vet ai na i krej 3 shanca. Nga futbollisti që kemi ditë që është më rrezikshëm nga ai e pasua. Po, që të shtrohet pyetja, a e kena ditë na me kohën kem punë, edhe e kena ditë që elitor çka kohë çfarë cilësi shko. Domthon, ai na i krej 3 shanca në pjesën e por, të kem 3 shanca domthon në fatin na pshtoi edhe na e patëm në shtyllë, është vërtet pa ja dul. Pa veç hajt, nuk kena reaksion. Madje të njëra kur ka Rashid Zegrova, Delova start, po vetëm mos kthej ai kërkoi me ball golin, pasoi ball golin sepse ai ishte penallti. Po ndryshe, po. Ka ditë me vjedh penalltin, ka mujt me vjedh penalltin. Ndoshta edhe më unë është, të e ditë që pjesën e parë ai edhe s'pat shumë mundësi, shumë po çat sa i pat buni problem, na i dha mundësi pjesë dytë edhe më shumë atina. Edhe që atu ndeshkum. Do moni Yıldızına mujtin edhe. Vesh një herë ka nalë në atë pjesën anë e lejtari jonë ato, kur për nëryshe çdo herë ka kaluar, çdo herë ka fituar, çdo herë ka kresu. Po thu, edhe në pjesë por Kenan Yıldız pat shumë raste. Jo, që është të kërë, nëse unë më gabim, që është të kërë. Do më thonë, Turqia shfrytëzoi armën e vet të fortë. Po to më tjetër lehtë. E shfrytëzoi. Edhe na ka bllokuar shumë mirë se e ka na ka studiuar. Në rregull, dhe na pse nuk e shfrytëzuam Zhegrovën kur u fut? Pse nuk lutëm ka Zhegrova? Po tash në testa me doktor, kur u fut Zhegrova në 3-7 me futin e Zhegrovës ne ngulfatëm. Unë ngulfatëm sepse Rashida u fut me sfush, Aslani Muriqin me sfush, Gallopeni shkoi përpara, por nuk e ryshim topin te Zhegrova. Jo, kur ini Zhegrova na janë me lut me topa gjatë, që ai nuk erdhi në shprehje hiç. Domethënë, apo kupton? Edhe prap lushëm ka unë majt më shumë. A realisht Zhegrova ini për me lujtë, se Zhegrova bën diferencën një me një. Bosnia-Hercegovina ka bërë befasinë në mbrëmjes së dashur shikues, ka eliminuar Italinë pas penaltive. Bosnia do të jetë në kampionatin botëror. Pra ka bërë një fitore të madhe sonte në Sarajevo duke triumfuar vetëm pas ekzekutimit të penaltive. Pra Bosnia-Hercegovina do të jetë në kampionatin botëror që do të mbahet gjatë kësaj vere. Italia kampion Katërar kampion botërore. Dhe mu eliminu, domethënë, kjo është futbolli, por nëse kena po ndeshjen e Bosnjës, veç ky rezultat pak sigur na mërzit pak më shumë se Bosnia ka pas një kundërshtar shumë më të fortë se na. Edhe ka arrit me